Ce pulcente rikja, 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 shkshu, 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 e ka kshu. Sa? Në regu, po jo, në këtë bot, mos e kaloni kshu. Në këtë bot, është shumë e vështirë me gjithë njerës që kanë parime. O, qatë pulcente riola, o njëri. Po se di, moj, nuk e di, pra ne po të them, pra ne po të them, më është, unë të shpjegova shumë bukur që parë, në momentin që patëm, që kemi një përqafim një gjë, për tre orë jam super aktiv. Pëlqen energjia, aparenca, të dyja. Të pëlqen si mendon. Po ti jep, po jep, po jep. Po se dëgjon. Ne të mi aprovon ose i mohon. Po, po, edhe kjo më pëlqen. Pëlqen gjestet e saj, vetbesimi. Okej. Qa që të pëlqen të? Po, të katër të qëtë. Të qëtë gjitha, aparenca po. Okej, një pytje tjetër. Po e kaloni shumë shumë. Nuk po e kalojmë, ne po flasim tamam me ty. Me u provoku ti me kaq, lale ti që ke dobët. Ne po bëjmë shaka me ty. Le të më gjykoj. Jo, nuk po gjykoj. Që jam dobët. Jo, ku të pëlqen një person, brenda një sekondi, thu 10-15 gjëra. Po që kjo po... A shumë duke si kur i ketë kalkulume. E kupton, duket sikur i ke gjonat e kalkuluar. Jo, jo, po ti shë. Duket sikur ti ke ardhe dhe e ke me plan, e ke me kështu. Ti të pëlqen shumë. Ti më ndon gjithkohë. Ej, dhe të shkoni si çiftzeni të dy të gjatë. Po. Po. Okej, kur e ke takuar kaq shumë herë para? Jo, më kaq shumë herë. Po e ke takuar disa herë jo para? Jo, disa herë. Dy herë para, disa herë dy. Po nëse dhe me numër, se latë në. Kur ti e ke takuar dy herë jollën, pse në basa to dy herë nuk kanë dojë gjë? Po mund të ketë qina jo me i partnerë, unë me i partnerë, kështu që nuk bëjë do. Shë në taku kështu, ti me një partnerë. Mund të kemi qënë atë ko. Ua, se interesant! Mund të kemi qënë, a? Ati e ke parë dhe ke thonë, ua, si kur ta kisha. Mos prasë, duke si ku meremi me lafe, për zotë. Mund të kemi qënë. E, si qenë, pas ka qenë kismeti. Sa, qenë kjo rritja, e pra thash pasaj, shite si ka qenë kismeti. Po, por unë e kisha në mund e qenë. Pa, sepse ajo ka qenë lidhur dhe ti në atë kohë ke qenë lidhur. Pa. Po menjën e kishit të ajo? Pa, si të një ideja që tha... E temi që mund të ketë gëllur në mundjen time, pa. E ke në gëllë fiksin. Ka përqyës. Nga i momente. Pa, pa. Shri që ja, ja u shpjegohë. Shri që nuk i dhjetë fatit. Pa. A ke hiper Jolin e Big Brother? E thashtë si shpreje, për në më thënë një loj forme, ta një unë përbëj shumë gentlemanin, dhe prandaj nuk nejse, mësë përmëndi një. Jo, a ke hiper Jolin në Big Brother? Rike, e vesh pak? A ke hiper Jolin në Big Brother? Po jo me jo, unë kam hyrë sepse unë i kam shumë qef reality show, e kupton? I kam shumë qef reality show, por njëndër arsyet është sepse më kam pëlqyrë, për shumë nga banorët, ajo, këtu brënda, e kupton? Nuk... Po ti e ke thënë në klip që unë po hyper Jolin. Jo me jo, te klipi jo, mua më pyeti Ledioni, i tharë, kush të pëlqen nga banorët, i thashu në Jolin. Dhe kaq, më tha, më ande këte, është... Pasaj pëse tha gjë për Riken, ku erë dhe të shtrati jonë këtu? Kusht tha për Riken? Ti. Qa thashme? E tha Rikes që do të ndërroja Riken. Ta kem Riken, asë i tha. Riken do e ndërron dhe shdo mashku në këtë botë. Në që shë tha? Ma Riken do e ndërron dhe shdo mashku në këtë botë. E pëse nuk